Zgjedhjet e 17 dhjetorit në Serbi nuk do të kenë në kuti votën e serve të Kosovës dhe Aleksandar Vučić e përdori këtë të dhënë për të anatemuar sërish kryeministrin e Kosovës si cënues të drejtave themelore. Por ajo që përbën lajmin kryesor në Udhë Dardane është bërja publike e draft statutit për asociacionin, si u prit ai, e diskutoi me politikologun Dritero Arifi që na bashkohet në Skype. Faleminderit zoti Arifi që jeni me ne. Përshëndetje. Draft statuti i hedhur në qarkullim është një version i fundit i marrëveshjes që sigurisht mund të pësojë ndryshime të tjera me kohën. Ky dokument për themelimin e asociacionit duhet t'i ofrojë një nivel të caktuar të vetë menaxhimit të komunitetit serb në Kosovë. Është termi niveli caktuar që duhet të lehtësoj palët për këtë çështje? Po shikoni, draft statuti që është paraqitur edhe më herët, ka dhe ky shumë pak kanë dallime. Në esencë paraqet një dokument i cili kjense po kamuflohet brenda kushtetutës sovereniteten e vërtet që nuk e prek. Unë nuk besoj që do të posë Kosovë nga jashtë, por me të Kosova do të dëmtohet nga brenda, sepse në moment që kompetencat e komunave i merë një trup tjetër, ajo është ato e në kompetenca ekzekutive, sepse atëre një farmënyre anashkallohen komunat sërbe, të cilat të gjitha fuqit që i kanë kompetencat ligjore, si pas një një dëmët të kushtetutës Republikës e Kosovës, që e një vetëm komunën si vetë qeverisje lokale, dele dhe një trupiri, pra ndoshta kjo nuk është organ qeverisës qëndëror, por është diçka e ndërmjetëm, pra është një pushtet i tretë i cili po kamuflohet në kinse me kompetenca komunale, por vetë në momentin që ky trup financohet dhe ky i menaxhon, shikoni, fjala menaxhim është kompetencë, sepse nuk ka kuptim tjetër, pra ky grup nuk është këshilldhënës, ka dallim të madh. Po të kishin këshilldhënës edhe menaxhim të financave, këto janë kompetenca të pastra komunale që e tekalojnë ndaj veçëvërisjes lokale dhe kalojnë në një model tjetër të nivelit tretë, por ajo që kam bënë shumë përshtypje është në parambull nuk përmendet asnjëherë akt vendimi i gjykatës kushtetuese të vitit 2015, sepse aty është specifikuar qartë se si duhet të duket një statut i tillë i asociacionit dhe çka është për këtë çardhë është rezoluta 244 është një mënyrë kontradikt në vetvete, sepse nëse thush Kosova është e pavarur për e ka dhe një 244, i bie që Kosova vetvetiu nuk pe një pavarësinë e plot, pra e ka një fusnot, po e lemi vet një fusnot një dokument shumë të rëndësishëm, pra ka shumë anomali, mandej ajo që ka është një kamuflim shumë i madhë, është hipokrizia madhe për rendimin, një farë mënyre arsimi dhe shëndetësia në të trija nivellit, pra nivelli fillor, mi mesëm dhe universitar, dhe aj primar dhe deri në terciar, ka dallime të mekanizmave se kush një menaxhon dhe si menaxhon. Këtu është një trup, kinse private, po që në fakt aje funksionon me financët e Serbisë për t'i menaxhuar universitetet dhe spitalet ku janë sërbet. Pra, është prap një kompetencë ekzekutive, por është kamufluar kinse nga një operator privat. Ka shumë anomali, gjykatës do t'i duhet jashtëzakonisht shumë kohë që ta studioj në tërsi dokumentin, sepse mandej gjykata duhet të bëj edhe krahasimet e asociacioneve në Evropë që janë, sepse në Evropë shumica e komuniteteve kanë kompetenca në arsim dhe në kulturë dhe në gjuhë, pra jo në shumë gjëra tjera, e sidomos për shkak sepse shtrirja territoriale e asociacionit nuk është e fokusuar vetëm në një territor, siç është për shembull Tiroli i Jugor atje, por është shtrirë në tër Kosovën, në veri dhe në jug, bile në jug ka më shumë komuna se në veri. Dhe kjo e komplikon mandej situatën dhe mandej çështja kufive, të komunave dhe gjitha unë që ka e shohë një problem në të ardhmen, është që kjo statut në formës të si shtatuar nuk i integran sërb, i dezintegran, sepse një farmyre sërb të gjithë fuqin do ja lejnë asociacionit, pra komuna do tjenë vetëm sa për të thënë që janë aty, nësa e gjitha fuqia komunale do të shkojnë bi këtë asociacion kur do që formohet. Edhe mbi gjitha, prapë kisha thënë që nuk ka problem edhe nëse e bëjnë një trup të tillë që është antikushtetuese, por problemi është që Kosova nuk e din se çka merr në këmbim të kësaj.